Kemi vepër penal, vepra penale dhe vrasje të kryera para 25 vjetësh. Janë gjendur vendet kur janë vrarë, janë emrat e viktimave, mënyra se si janë vrarë, por jo ekzekutorët. Për këto 104 vrasje, nuk kemi 104 vrasës ekzekutorë, sepse Faqi, Veseli, Selimi dhe Krasniqi nuk akuzohen për ekzekutorë që i kanë vrarë me dorën e tyre. Akuza është që këta kanë dhënë urdhër. Kujt i kanë dhënë urdhër? Asnjë vrasës sot nuk është as në procedim, as i dënuar. Dhe kjo e vështirëson dhe e bën të pamundur. Pse e bën të pamundur? Unë tani do ju jap një ngjarje. Po. Unë në gusht në vitit 1998 kam grënë drejt në Rogner me dy persona të rëndësishëm, Azem Hajdarin dhe Ahmet Krasniqin, ministrin e mbrojtjes së Kosovës, të qeverisë së Kosovës Ibrahim Rugovës. Jo rastësisht, në shtator, në harkun kohor të një jave, janë vrarë të dy. I pari është vrarë Azem Hajdari, i dyti është vrarë Ahmet Krasniqi. Ministri i Brendshëm, ministri i Luftës së Ibrahim Rugovës. Të dy janë vrarë nga shqiptarë. Mbas 25 vjetësh, vim tani në periudhën historike. Dihet që Ahmet Krasniqin e di gjithë Tirana për motive dhe arsye pse janë vrarë. A mund të provohet mbas 25 vitesh se kush ka dhënë urdhën për vrarë si në Ahmet Krasniqin? Është shumë e vështirë. Pse? Mund të ishte e mundur vetëm nëse ne do të kishim burg ekzekutorët e Ahmet Krasniqit, të cilët mundet të rrëfenin dhe të bëheshin të penduar për të treguar kush dhan urdhrin për vrasjen e Ahmet Krasniqit. Ha, e mora këtë si shembull për të treguar që ndonë se kanë provuar gjukata speciale, spaku i Kosovës, se ku janë kryer vrasjet, kush janë vrarë, pse janë vrarë, ndoshta edhe si kundërshtar politik. Absolutisht janë vrarë njerëz LDK-s, janë vrarë për motive politike. Ta themi troç, këta kanë akuzuar edhe Ibrahim Rugovën si spion. Kjo dihet publike. 10-20 vjet akuzonin bashkëpunëtor Miloševićin Rugovën. Imagjinoni që kanë bërë bashkëpunëtorëve të Rugovës. I kanë kret, i kanë rrap. Po ka dhe deklarata publike në Kosovë, nuk është... Por, tani flas si jurist, nuk flas si politikan. Këtë analizë bëra politike. Kur vjen si jurist, a ke prova të provosh që... Mi, këtë do të atregoj procesi, zotis Pahiu. Mund të parajgjykojmë? Po, mendojnë që s'ka prova prokuroria atje? Dëgjo. Po të nuk kanë çështje të patrajtuara, ka pasur një miku jam vrarë njerëz. Okej. Drejtësi, këto po them, ta them. Dhe ai është problemi që nuk ka. Ja ta përfundoj. Okej. Okay. Drejtësi e vonuar, drejtësi e harruar. Okej. Okay. Do ta, po tani do dali një dëshmitar nga fshatrat e Drenicës që ka shkuar Azilat. Mi pra, zoti Spahiu, tani se një nga problemet që kur u ngrit gjykata speciale,